Selam ve salatu ve selam ala Resulillah. Në serinë e derseve për akide, sonde inshallah u tale do të njanisim për nifakun. Nifakun, gjurë në arabe, gjurë në shqipe, i bie hipokrizia apo dyftyrsia. Dhe nifaku, si kur shirku edhe kufrin, ndarë në dy loje, vlazni. Në nifakun e madh, që është nifaku i madh, i tikadia apo në besim, që e cënën besimin. Dhe nifaku i vogër, që nuk e cënën besimin, do të që nuk del nga feja. Nifaku i madh të nxjerr nga feja, sikur kufri i madh dhe shirku i madh. Ndërsa nifaku i vogël nuk të nxjerr nga feja, sepse është në vepër. E para ishte në besim apo itikadi. Si e kuptojmë? Si mund ta kuptojmë që personi ka nifak? Ka nifak të madh që e nxjerr nga feja e shfaq islamin jashtë, ndërsa brenda çfarë? Brenda e fshef kufrin. Jashtë e shfaq islamin, falet me njerëz, po, falet me njerëz, ndoshta i për dhe sadaka me njerëz bashku, por se e mshef kufrin brenda në zemër. Kjo është një prej cilësive të nifakut të madh që e nxjerr njeriu nga feja. Pika e dytë, kur islami është i fort këta paraqitëm vëzni. Munafikat e vërtet, munafiku me nifak të madh që e nxjerr nga feja, kur paraqitën këta, kur është islami i fort. Pse kur është islami i fort? Sepse kur është islami i dop nuk ka nevoj ata me paracit një fak. Sepse e paracitën haptazi, kufrin që e kanë. Por se islami kur është i fort, frikson për muslimanve, apo ju vjen tur për muslimanve, atëhere ata paracitën me një aspekt në pamje në jashtë si musliman, ndërsa brenda e fshefin kufrin dhe urrejtjen që e kanë nda islamit. Dhe hynë në islam, cële është qëllimi hyrjes në islam të këtyre njerëzve, të këtyre munafikunëve, është vetëm me bo kurtha. Me bo kurtha, mishti musliman me luftu njëni me tjetrin. Shkojnë me një grup, flasin kundër këti grupi. Shkojnë me këtë grup, flasin kundër grupi tjetër. Si kur në kohën e sahabeve, kur kanë luftu Aliu dhe Muadhio radiallahu anhuma, apo? Cëllat janë llojet e nifakut të madhë. Lojet e nifakut të madh që të nxjerrin komplet nga islami. Në një është me përgënjeshtru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Me thonë që nuk është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pejgamber. Ndërsa në anën tjetër me thonë islami është në rregull, me thonë thjesht me lut me fjalë. Ndërsa në anën tjetër me përgënjeshtru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kush e përgënjeshtron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ai ka dalë nga feja Allahu azza wa jall. Pika 2 është përgënjeshtrimi një pjesë nga Kurani. Mi besu ndoshta gjithë Kuranit, por se një pjesë me përgënjeshtru. Me përgënjeshtru një pjesë të Kuranit, qoftë një gjysmë ajeti me përgënjeshtru. Kërit Kuranin me besu. Vetëm një gjysmë ajeti me përgënjeshtru, apo një pjesës të ajetit me përgënjeshtru, a i delin nga feja. Pa marë parasysh a i beson gjithë Kuranit, përveç asaj nëse nuk i beson, a i del nga feja Allah të zëvëgjen. E treta është urrejtja nda një pjesë të Kuranit. Kjo shumë rrezikshme vëzni. Sepse Allah të zëvëgjen, qëfar ka thonë Kuran, ojë që keni besuar, hyni në islam tërsisht. Dhe më thonë, hyni në islam tërsisht. Ndërsa ka prej njerëzve, hatta mund me pasë edhe prej njerëzve të cilët falin namaz. Thot krejt mirë, dhe që kjo qështje në finë nuk është e mirë. E urren një pjesë të ajetit, apo një ajet, apo një urdhër nga Allah ose vëgjel. Kjo dëllë nga feja. Edhe pse mund tjetë për atyre që e falin namazin, por se një pjesë të Kuranit, një pjesë të urdhërave të Allah dhe të pejgamberit, sa se mi urrejt, urrejtja dhe urrejtja është me zemër. A i dëllë nga feja Allah ose vëgjel. Kjo ishte pika e tretë. Pika e katërt, urrejtja ndaj Muhammedit a.s. Urrejtja ndaj Muhammedit a.s. dhe çdo gjë që e ka pruaj. Për shembull, Muhammedi s.a.s. ka urdhnu në disa hadithe të caktuara për një çështje të caktuar, për një dispozit të caktuar. Po e urrejtja, vëllazni, atë veprim apo atë urdhër të pejgamberit s.a.s. ti ke dalë nga feja. Mund të urresh personin, por se ta zonë një person kanë shumë mjekër për hirtë Allah të zëveqen. Po themi për mjekër sepse është një vepër që po shihet. Dhe shumica e njerëzve, alaikum selam, shumica e njerëzve
bin, subhanallah, në kufër, kur i she, kur e she një vlla që ka lëshu mjekër, dhe ai e urren. Nëse e urren për shkak të mjekrës, ai ka bë kufër. Subhanallah, pse? Sepse pe urrim një vepër nga urdhresat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Apo çfarë do të qoftë nga urdhresat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pika 5 është gëzohet kur Islami bie. Gëzohet kur Islami bie dhe nuk triumfon. Ai gëzohet. Por sa atë shfaqjen e gëzimit a shfaq, jashtë nuk e shfaq, ka brenda në zemër. Gëzohet në një aspekt kur ti shih që muslimanët po fundosen, kur ti shih muslimanët që po humbin, gëzohet. Dhe pika e fundit është urrejtja kur Islami triumfon. Në anën tjetër, e urren kur ta shih që xhamiat po mbushen me rini, kur ta shih që Islami po përhapet. Ky e urren kët triumfim të Islamit. Edhe pse mund të shihni shumë nga analistët, shumë nga gazetarët, të cilët në fund thot, unë jam musliman, ndërsa në anën tjetër, kur të shih për shembull në xhamia, njerëzit rrinin duke u fal, ai e urren me zemrën e vet. E urren me zemrën e vet. Pse po urren? Ti apo thua që je musliman? Ti apo thua që je musliman? Një gazetar, bashkëkomunik kështu vet, thot, unë jam musliman, ndërsa nënën tjetër, kur del ajo statistika e rinis që ja ka nisë më falë, thotë kjo qështë e shumë rëzikshme. Po ti a i thaj vetit musliman, subhanallah. Ti i thaj vetit musliman, e kom këtë dhe këtë, e kom hoxha, po ku e dione, ndërsa nënën tjetër, statistikat kur përshkruajnë që rinia kosovare, rinia shqiptare, pikthet gjamiave, pikthet fesë Allah të zëvegjen, nënën tjetër thotë, kjo që është shumë rrezikshme. Këto dy fjalë po binë kontradikt njëra me tjetërën, vëllazër. Sa do që thusht ti unë jam musliman, sa do që thusht ti unë e kumbo djalin sunet, sa do që i bënd disa prej simboleve të Islamit, nëse bjen në qëto 6 pikat, ti ke dalë nga feja Allah të zëgjer. Andaj kujdesu, nëse me të vërtit, po dënë mi thonë vitit, musliman, hakikat, atër kujdesit për qëto 6 pikat, sepse ke mundësi me dalin nga feja Allah të zëvëgjën. Komplet dalish nga feja Allah të zëvëgjën. Kjo ishte sa i përket një fakit në zemër, një fakt i tikadi. Më thonë, një fakt apo munafik lëk në zemër. Dhe kjo të nëzjerë nga Islami. Ndërsa, kjo tjetër është një fakt i vogël, që që kemi sharu edhe në derset e kaluara, shirkun e vogël, e cila nuk të nëzjerë nga feja, kjo në basë një hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me një hadith thot 3 cilësi, me një hadith thot 4 cilësi, thot kush i ka 3 cilësi apo 4 cilësi, të gjitha këto 4 cilësit, ajo është munafik i vërtet. Cilat jonë këto cilësi? Cilësia por, kur ti besohet diçka tradhton. Kur ti besohet, tradhton. Kur flet, gënjen tërkohën. Flet, gënjen. E treta, kur premton, apo, mashtron, subhanallah. Dhe katërta thot, kur bie në armiqësi me ndonjë vëlla, çfarë bën, i te i kalon coqet. Dhe i dje ndoshta ka qenë vëllau yt më i mirë, ta ka prish pak barabarin, ta ka prish, edhe a i bët armiku numër 1 yti. Ky ka, që shka thënë Muhamedi a.s. kush i ka njërën nga këto cilësit, nga këto 4 cilësit, e ka një cilësit të munafikut. Dhe nuk është munafik i vërtet. Ka në hadith të profetit a.s. Pre cilësive tjera të munafikut, ka në hadith të pegamberit a.s. për tacia e faljes e namazit me gjemat. Që ka thonë Muhammedi a.s. vlazni për namazin e sabahut dhe namazin e jacis? Thot namazin i sabahut dhe namazin i jacis mës shumëti, maj rondi për munafikunët cilë është namazin i sabahut dhe namazin i jacis. Si kur ta dinin që farë shpërblimi ka namazin i sabahut dhe jacis, që këshin bo? Zhogas këshin shku në gjami. Do thot një prej cilësive të munafikave është edhe namazin i sabahut dhe namazin i jacis me gjemat.
Pse, a thu vallë, se namazën e sabahut të jacis nuk të shohin njerëzit shumë. Ndërsa këta që shkojnë drejt Qindi akşam, shumica e njerëzve i shohin, dalin në për rrugë dhe shihën që në xhami. Ndërsa sabahut dhe jacia është prej cilësive të munafikëve nëse nuk falen. Tash, pyetja është për juve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë me një hadith. Thot, çuçi e thamë më herët. Kush i ka këto katër cilësi, është munafik i vërtet. Kush i ka këto katër cilësi, është munafik i vërtet. Nëse e ka një prej këtyre katër cilësive, besohet, trathën, flet, gënjen, premton, mashtron, kur bien armici te i kalon, nëse i ka një prej këtyre cilësive, ai e ka një prej cilësive të nifakut. Nuk është munafik i vërtet. Apo? E qartë. Tani kemi persona që i kanë katër këto cilësi. Dhe në hadith ka ardhur, ai është munafik i vërtet. Ai është munafik i vërtet. Tash pyetja është për ju. Hadithin Muhamedi a.s. që ka thonë, ky është munafik i vërtet. A aludon në ajetin Kur'anor që Allahu thot se munafikunët janë shkallën më të ulët të xhehenemit. Dhe janë kafira. Sepse munafik i vërtet, a është kafir munafik i vërtet? Mirë. Tash, që ky personi që i ka këto 4 pika, 4 cilësi, a është me një fakt të vogël që nuk të nxjerr nga feja, a është me një fakt të madh që të nxjerr nga feja? I pra më së përgjithësi. Folni. Nëse të hadithi kështu ka ardhë vazhni, edhe një herë pyet citoj. Nëse i ka 4 cilësi, ai është munafik i vërtet. Nëse e ka 1 cilësi, ai e ka një prej cilësive të munafikëllëkut. Tash, a është ky munafik i vërtet me një fak në zemër? Që të nxjerr nga feja? Jo. A je sigurt? Po. A je sigurt? Do të thonë, pejgamberi alayhis salam që ka thënë munafik i vërtet çka është? Në vepër, në vepër. Allah është problem. Do thotë këto janë vepra. Këto janë vepra, nuk është në itikad, vllazni. A kuptuat? Kjo është në vepër. Ndërsa në itikad çfarë? Në itikad ai po e mohon kufër po bën me zemër, ndërsa jashtë çfarë po bën? Peshfaq, gënjeshtrën, peshfaq, gënjeshtrën kinë se e ka islamin. A është e qartë e tëra? Në vepër edhe në? Edhe në bindje. Nëse e ka në bindje kufrin, a i del nga feja. Nëse në bindje ka islamin, por se në vepër i bën qëto veprat, kret që i citum, besohet, trathon, flet, gënjen, premton, mashtron, kur bjen armicit e i kalon, nuk e fal namazin e sabahut me gjemot, namazin e jacis me gjemot, gjitha këto i ka, ky person është munafik në vepër. Sikur që shkanë tonë në lemoja, për çështën e kufrit, në vepër, kanë thonë ai është kafir në vepër. Nuk është kafir në zemër. Nuk kuptohet bukfalisht kafir që është i dalëm nga feja. E a ditë që e ka zemër, vetë goje? Ai është diçka tjetër. Ai është diçka tjetër, sepse çështja është ai një fak ka. Ai një fak, ai po ta fshef ato. Si puna tukjes për shembull. Apo diçka, diçka mshi, diçka besojmë, diçka e shprehin në جو سبحانك يا اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الله يشفع لك